अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के एक ऐसे निशान को जिक्र करूंगा। Sot do të përmend një shenjë të Mesiut të Premtuar alayhis salam, e cila ishte shfaqur më 11 prill të vitit 1900, me datën e sotme të vitit 1900. Kjo shenjë bën fjalë për fjalimin e tij në gjuhën arabe, fjalim i cili kishte dalë nga goja e Mesiut të Premtuar alayhis salam me ndihmën e veçantë të Zotit të Lartësuar. Madje i gjithë fjalimi ishte i shpallur. Pra bëhet fjalë për një shenjë, një hutbe të shpallur e cila u quajt khutba ilhamia, do të thënë hutbja e shpallur. Afërsisht 200 njerëz e dëgjuan këtë fjalim dhe po ashtu e dëshmuan edhe mënyrën e të shpallurit që manifestohe. Mua më tërhoqi vëmendjen një ahmedian duke thënë se nga që data e sotme përkonte me datën e kësaj shenje dhe po ashtu është edhe e premte sot, në hutben time ta përmendja pikrisht këtë shenjë madhore. Ndër ahmedianët mund të ketë edhe të tillë, të cilët mund ta kenë dëgjuar si emër hutbja e shpallur, pasi ajo është botuar në formë libri, por nuk kanë njohuri rreth historikut të saj. Madje më çuditi fakti se ka edhe të tillë që nuk din asgjë rreth hutbes së shpallur. Çdo ahmedian duhet të di se këto shenja që Allahu i Madhrishëm ka shfaqur në mbështetje të Mesiut të Premtuar alayhis salam janë të tilla të cilat na e forcojnë besimin dhe njëherësh na mundsojnë argumente për t'u mbyllur gojen kundërshtarëve të Ahmediatit, duke na siguruar prova të pakontestueshme të vërtetësisë së Mesiut të Premtuar alayhis salam. Sidomos shenja si ajo e hutbes së shpallur është madhore, e cila i la gojë hapur edhe dietarët më të mëdhenj. Pra, siç u thash, sot do t'ju përmend pak historikun e këtij fjalimi dhe gjithashtu do t'ju tregoj se çfarë efekti kishte bërë ai ndaj ahmedianëve të atëhershëm. Si ata e përjetuan këtë ngjarje dhe çfarë përshtypje u kishte bërë ajo jo ahmedianëve. Veç kësaj do të lexoj disa fragmente të shkurtra të këtij fjalimi madhor.
Realitetin dhe rëndësinë e këtij fjalimi mund ta kuptoni vetëm kur e lexoni atë. जो मैंने चुने हैं Megjithatë, ato pak rreshta që do t'ju lexoj hedhin dritë mjaftueshëm mbi madhështinë e tyre dhe mbi statusin e lartë të Mesiut të Premtuar alayhis salam. तज़किरे में ये खुतबा इल्हामिया Hyjtja e shpallur nuk është botuar në tedhkira, pra në përmbledhjen e shpalljeve të Mesiut të Premtuar alayhis salam. Ndoshta për shkak se u mendua se kjo hyjtbe është botuar si libër me vete. तज़किरा शाया हो तो मुझे Por un kam pak rezerva ndaj këtij qëndrimi, prandaj në të ardhmen para se të ribotohet tedhkira, në cilën do gjuhë qoftë, drejtoria përkat se le të konsultohet me mua. अंदर ये है खुतबा इल्हामिया का Në vijim do t'i tregoj se çfarë thon gazetat Badr, Al-Hakam dhe burimet e xhamatit rreth historikut të hyjtbes së shpallur. कि यौमुल अरफात को यानी बड़ी ईद से एक दिन पहले Në ditën e Arafatit, do me thënë një ditë para Kurban Bayramit, अलैहिस्सलाम ने në agim, बदरिया Mesiu Premtuar alayhis salam përmes një letre njoftoi Hazret Maulana Nuruddinin duke thënë: का किसी का हिस्सा Sot, ditën dhe një pjesë të natës dua të kaloj duke u lutur për mua dhe për shokët e mi. अपना नाम Prandaj, ata që janë të pranishëm këtu, le të më dërgojnë emrat dhe adresat e tyre në mënyrë që gjatë lutjes t'i kem parasysh. इस पर तामील इरशाद में एक फरिश्त बाप की Në zbatim të urdhrit, u përpilua një listë e shokëve dhe i u dërgua Hazurit, pra Mesiut Premtuar alayhis salam. Pastaj disa Ahmedian që erdhën pak më vonë nga vende të tjera, shfaqën dëshirën e tyre të papërmbajtshme për ta takuar Hazurin dhe për t'i kërkuar që të lutej edhe për ta. इस तरह सख्त खर्च हो Edhe ata filluan të dërgonin emrat e tyre. Mesiu Premtuar alayhis salam përsëri dërgoi një mesazh duke thënë: Mos më dërgoni më ndonjë listë tjetër, sepse më krijon shumë pengesë. अल्लाह से वादा कर चुका हूँ कि आज का दिन और रात का हिस्सा दुआओं में गुजारूं Hazuri erdhi në xhami për faljen e akshamit dhe yatsis, të cilat u falën të bashkuara. Pas faljeve tha: Nga që i kam premtuar Allahut të Madhërisëm që ditën e sotme dhe një pjesë të natës do të kaloj në lutje, më lejoni të largohem, të mos dal nga premtimi që kam bërë. हुजूर ने फरमाया Duke thënë këto fjalë, Mesiu Premtuar alayhis salam shkoi dhe u angazhua sërish në lutje. कि मजमे में Të nesërmën, ditën e Bajramit, Molvi Abdul Karim sahibi i bëri kërkesë të veçantë Hazurit të mbante hutben. Hazuri i tha: Vetë Zoti më ka urdhëruar për të mbajtur hutben. Mbrëm më erdhi shpallje që të them disa fjali në gjuhën arabe në mbledhje. Fillimisht mendova se bëhet fjalë për ndonjë mbledhje tjetër, अरबी खुतबा पढ़ने के लिए तैयार हुआ por tani më duket se është fjala për mbledhjen e Bajramit. और हजरत मौलवी नूरुद्दीन साहब को हुक्म दिया कि वो करीब Sipas raporteve, kur Mesiu Premtuar alayhis salam erdhi për ta mbajtur hutben në gjuhën arabe, porositi Hazret Melvi Abdul Karim sahibin dhe Hazret Molvi Nuruddinin sahibin असनाए që t'i afroheshin për ta shkruar fjalimin. कि अब लिख लो Kur zotërinjt në fjalë ishin gati, Mesiu Premtuar alayhis salam filloi me fjalët Ja ibadallah, do të thënë o robërit e Allahut. Pra e nisi hutben në gjuhën arabe. तकदस खुतबा पढ़ Gjatë fjalimit, Mesiu Premtuar alayhis salam gjithashtu u tha: खास पर Shkruajeni gjithçka që po them, sepse këto fjalë nuk do të vinë më. के लिए खड़े हुए Ai gjithashtu u tha se nëse nuk kuptonin ndonjë fjalë, ta pyesnin që atë qast. Kur Hazuri e mbaroi hutben dhe u ul, shumica e të pranishmëve i kërkuan Hazret Molvi Abdul Karimit që t'ua tregonte përkthimin e hutbes. दुआएं की हैं Hazret Molvi Abdul Karim sahibi u ngrit dhe akoma nuk kishte filluar ta përkthente që Hazuri, pra që Mesiu Premtuar alayhis salam shtoi duke thënë: Ky fjalim ishte si shenjë e pranimit të lutjeve që kam bërë dje dhe gjatë natës së Bajramit. Ishte caktuar se nëse do ta mbaja rrjedhshëm fjalimin në gjuhën arabe, të gjitha lutjet e mia ti konsideroja si të pranuara nga Allahu i Madhërisëm. साहब Për këtë arsye, alhamdulillah, të gjitha ato lutje sipas premtimit të Zotit të Madhërisëm u pranuan. Pastaj Hazrat Maulvi Abdul Karim sahibi filloi ta përkthente fjalimin në gjuhën urdu.
Molvi sahibi akoma ishte duke e përkthyer që Mesiu premtuar Islam pa pritmas të jetë i emocionuar ra në sejdë për ta falendëruar Zotin. Duke parë Hazurin, të gjithë të pranishmit gjithashtu ranë në sejdë falënderimi. Hazuri kur e ngriti kokën nga sejdja, tha: "Sapo pash të shkruar me ngjyrë të kuqe, Mubarak, domethënë i bekuar dhe urime." Kjo ishte një shenjë që Zoti e ka pranuar. Ky ishte pra raporti që u botua në gazetën Al-Hakam, i cili është përmendur edhe në Melfuzat, pra në përmbledhjen e thënieve të Mesiut premtuar Islam. Hazrat Mesiu premtuar Islam në librin e tij Nuzulul Masih shkruan: "Mëngjesin e Kurban Bayramit më erdhi shpallje që të thosha diçka në gjuhën arabe. Shumë njerëz u njoftuan paraprakisht për këtë. Unë para asaj dite kur nuk kisha mbajtur ndonjë fjalim në gjuhën arabe. Por atë ditë kur u ngrita për të mbajtur hutben e Bayramit në gjuhën arabe, Allahu i Madhrishëm bëri që të rrjedh një fjalim nga goja ime në arabisht të një cilësie të lartë gjuhësore dhe me kuptime të thella. Fjalimi i cili u botua me titullin Hutbja e shpallur. Ky fjalim ka shumë pjesë, por i gjithi është mbajtur për një herë dhe gojarisht. Veç kësaj, Zoti në shpalljen që më dërgoi e quajti shenjë, sepse këtë fjalim gojor e mbajta vetëm me fuqinë e Zotit. Unë nuk mund të besoj se edhe një gojtar, dietar, anë njëri me dhunti të larta letrare të mund të mbajë një fjalim të tillë gojarisht dhe për një herë duke qëndruar para njerëzve. Afërsisht 200 njerëz janë dëshmitar të fjalimit që kisha mbajtur unë." Më pas, në librin e tij Hakikatul Wahi, Mesiu premtuar Islam na jep më shumë detaje. Thot, më 11 prill të vitit 1900, në mëngjesin e ditës së Kurban Bayramit, mora shpalljen. Sot mbaj fjalimin në gjuhën arabe, sepse ty të është dhënë fuqi. Gjithashtu, më erdhi edhe një shpallje tjetër me fjalët Kalamun ufsihat min ladun Rabbin Karim. Domethënë, ty të është dhënë elokuencë prej Zotit në këtë fjalim. Me njëherë janë njoftuar me këtë shpallje vëllai i ndjer Molvi Abdul Karim Sahib, vëllai Molvi Nuruddin Sahib, Sheikh Rahmatullah Sahib, Mufti Mubarak Sadiq Sahibi, Molvi Muhammad Ali Sahibi, Master Abdurrahim Sahibi, Master Sher Ali Sahibi, Hafiz Abdul Ali Sahibi dhe shumë të tjerë. Pas namazit të Bayramit u ngrita për të mbajtur hutben në gjuhën arabe. Më ishte dhënë një forcë nga e padukshmja kur po rrithte nga goja ime një fjalim me plot elokuencë në gjuhën arabe. Zoti i Madhrishëm është dëshmitar se kjo ishte krejtësisht për te aftësive të mia. Nuk besoje se pa mbështetjen e shpalljes së veçantë prej Zotit, ndokush tjetër në botë të mund të mbajë një fjalim kaq të gjatë dhe me kaq elokuencë, kështu rrjedhshëm pa pasur shënimin në letër. Kur ishte mbajtur ky fjalim në gjuhën arabe, i cili u quajt Hutbja e shpallur, afërsisht 200 njerëz ishin të pranishëm. Subhanallah, po mbinte një burim nga e padukshmja dhe unë nuk e kuptoja se isha unë që flisja apo ishte ndonjë engjëll që fliste përmes gjuhës sime, sepse isha i vetëdijshëm se nuk kisha asnjë ndërhyrje nga ana ime në atë fjalim. Fjali të gatshme në mënyrë të vetëvetishme po dilnin nga goja ime. Çdo frazë për mua ishte një mrekulli, një shenjë. Tashmë, të gjitha fjalit e tij janë të botuara me titullin Hutbja e shpallur. Vetëm me leximin e këtij libri mund ta merrni me mend se a mund të ishte kjo punë e ndonjë njeriu që të mbante një fjalim kaq të gjatë rrjedhshëm në gjuhën arabe, duke qëndruar para njerëzve, pa menduar e pa u thelluar? Kjo ishte veçse një mrekulli shkencore që tregoi Zoti dhe askush nuk mund t'ia paraqes shembullin. Kjo është një sfidë që vazhdon të qëndrojë deri më sot. Ka edhe të dhëna të tjera në historinë e Ahmediatit, nga që ishte një shenjë madhore e shkencore, Mesiu premtuar Islam duke parë rëndësinë e saj, kishte bërë thirrje që të rinjt ahmedian ta mësojnë përmendsh. Në përmbushje të kësaj dëshire, Sufi Ghulam Muhammad Sahibi, Hazrat Mir Muhammad Ismail Sahibi, Mufti Muhammad Sadiq Sahibi, Molvi Muhammad Ali Sahibi e të tjerë e kishin mësuar përmendsh. Madje, dy të fundit, një natë, midis namazit të akshamit e të yatsis, në terracën e xhamis Mubarak e kishin lexuar hutben përmendsh para xhamatit, ndërkohë edhe Mesiu premtuar Islam ishte i pranishëm.
Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahibi, I cili kishte aftësi të larta letrare, ishte dashuruar me këtë hutbe. Aq sa shpesh I përmendte fjali të ndryshme dhe emocionuhe. Gjatë kohës kur Mesihu premtuar Islam po mbante hutben, ishte natyrshme që dietari dhe gjuhëtari I nivelit të lartë siç ishte Hazrat Maulvi Sahibi të befasohe e të emocionohe. Por një gjë tjetër që u vure ishte akoma më e çuditshme. Gjithë të pranishmit, madje edhe fëmijët nuk mbeten pa u prekur nga tërheqja emocionuese e saj. Kështu që Hazrat Kalifi I dytë I Mesihut të premtuar Rëfen nuk kishte perënduar akoma dita kur ishte mbajtur ky fjalim fammadh, që fëmijët që ishin më të vegjël se 12 vjet në moshë u pan duke kënduar fraza të ndryshme të kësaj hutbeje nëpër rrugicat e Kadianit. Kjo padyshim ishte e jashtëzakonshme. Hutbeja e shpallur u botua në gusht të vitit 1901. Mesihu premtuar Islam caktoi një shkrues që ta shkruante bukur fjalimin. Pastaj vet I vendosi zanoret, pra arab, dhe edhe përkthimin në gjuhën urdu dhe në gjuhën perse vetë e bori. Në librin e botuar, hutbeja e shpallur përfundon në faqen 38, pjesë e cila është renditur si kapitulli I parë I librit. Pjesa e dytë që vijon deri në fund të librit përbën një shkrim të Mesihut të premtuar Islam si shtojc. Kështu që libri I titulluar Hutbeja e shpallur përbëhet nga këto dy pjesë. Kur u botua libri, disa nga dietarët më të mëdhenj të gjuhës arabe mbeten gojhapur, duke parë nivelin e lartë gjuhësor e shkencor të kësaj hutbeje. E vërteta është që ky fjalim ishte mrekulli shkencore e Mesihut të Muhamedit, shembulli I së cilës nuk mund ta gjejmë pas Kuranit famlar. Në lidhje me këtë fjalim të shpallur ka edhe dy ëndra të shkruara vetëm me dorën e Mesihut premtuar Islam, pra ëndra të tjerëve por të shkruara vetëm me dorën e Mesihut premtuar Islam dhe që janë të botuara edhe në tedhkira, të cilat janë duke dhënë datën 19 prill 1900, përmendet ëndra e shënuar më poshtë, e cila është e Mia Abdullah Sanuri Sahibit. Mia Abdullah Sanuri Sahibi thot se në ëndër kishte parë se këtu kishte ardhur I ndjeri Munshi Ghulam Qadir Sanuri. Ai e pyeti, pra Abdullah Sanuri e pyeti, çfarë përshtypjesh ka atje lart në qiell rreth këtij fjalimi? Ai ju përgjigj duke thënë, fjalimi ka bërë jehon të madhe edhe në qiell. Kjo ëndër është krejtësisht e ngjashme me atë që kishte parë Sejid Amir Ali Shah Sahibi, pra Mesihu premtuar Islam thot këtë fjalë. Gjatë kohës kur po e mbaja këtë hutbe, zotëria në fjalë kishte përjetuar një keshf, pra një vizion, në të cilin kishte parë se ndër të pranishmit ishte edhe I dërguari fisnik I Allahut sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Isa alayhis salam, Hazrat Musa alayhis salam dhe Hazrat Khizr, të cilët e dëgjonin hutben. Ky përjetim shpirtëror në formë keshfi I erdhi Sejid Amir Ali Shah Sahibit, pikërisht gjatë kohës kur ai ishte ulur duke dëgjuar hutben. Ka edhe rëfime të tjera nga sehab të tjerë të Mesihut premtuar Islam. Hazrat Hafiz Abdul Ali Sahibi thot, unë isha I pranishëm kur po mbahe hutbeja e shpallur. Zëri I Hazurit atëherë ishte ndryshe. Një sejid nga Sialkoti që gjithashtu kishte përvojën e shpalljeve dhe që ishte ulur pranë meje më tha, këtu ka edhe engjëj që janë duke dëgjuar fjalimin. Hazrat Mirza Fazl Bek Sahibi thot, isha edhe unë para Mesihut premtuar Islam kur ai ishte quar në këmbë në xhamin Aksa të Kadianit përballë derës që ishte te mihrabi dhe kishte mbajtur hutben në gjuhën arabe. Mesihu premtuar Islam çdo frazë e shqiptonte 3 herë, ndërkohë Haxhi Kalifi par I Mesihut dhe Molvi Abdul Karimi ishin të angazhuar për ta shkruar fjalimin që diktohej. Gjatë fjalimit ata edhe e pyesnin Mesihun e premtuar Islam për ndonjë fjalë, se a shkruhet me s apo th, shkruhet me shkronjën ain apo me elifin. Pra dietarët në fjalë kishin nevojë të korrigjonin veten e tyre gjatë shkrimit, ndërkohë Mesihu premtuar Islam I korrigjonte. Pas përfundimit të fjalimit, Mesihu premtuar Islam I kërkoi Molvi Abdul Karim Sahibit që t'i paraqiste publikut përkthimin në gjuhën urdu. Ai e zbatoi urdhrin. Përveç kësaj, gjatë përkthimit Mesihu premtuar Islam dhe gjithë ne bëm sejdë falënderimi në xhami. Hazrat Maulana Sher Ali Sahibi thot,
Hazuri mbajti një hutbë të shpallur ditën e Kurban Bayramit. Në mëngjesin e ditës së Haxhit, Mesiu premtuar Islam i dërgoi mesazh me një letër Hazrat Maulvi Nuruddin sahibit duke thënë: "Dërgomani listën e njerëzve të pranishëm që të bëj lutje për ta." Hazrat Maulvi sahibi i mblodhi të gjithë në shkollën Talimul Islam, e cila ndodhej aty ku sot është Medresia Ahmedia. Ai e përpiloi listën me emrat e gjithë të pranishmëve dhe ja dërgoi Hazurit. Hazuri po qëndronte në sallonin e shtëpisë së tij me dyert të mbyllura. Ai po bënte lutje, ndërkohë njerëzit që erdhen më vonë i dërgonin letrat me emrat e tyre, edhe pse dyert ishin të mbyllura. Në mëngjesin e Bajramit, Mesiu premtuar Islam doli dhe teksa po qëndronte në shkallët e xhamis Mubarak, njoftoi: "Mbrëm më erdhi shpallje që të them disa fjalë në gjuhën arabe." Për këtë arsye, ai u dërgoi mesazh Hazrat Maulvi Abdul Karim sahibit dhe Hazrat Maulvi Nuruddin sahibit që të vinin me letër e me boj shkrimi e ta shkruanin gjithçka që do të thoshte Mesiu premtuar Islam në gjuhën arabe. Namazin e Bajramit e udhëhoqi Maulvi Abdul Karim sahibi, pas të cilit Mesiu premtuar Islam mbajti hutben në gjuhën urdu, mbase i ulur në karige. Më pas filloi hutben në gjuhën arabe, ndërkohë një emocion i veçantë ishte i dukshëm në fytyrën e tij. Syt i kishte të mbyllur. Çdo fjali niste me ton të ngritur dhe e ulte në fund të saj. Para tij, majtas, të dy dietarët po shkruanin. Mesiu premtuar Islam shqiptoi një fjalë të cilën asnjë prej tyre nuk e kapën dot. E pyetën. Hazuri u tregoi dhe u tha: "Për çdo fjalë që nuk e dëgjonin, ta pyesnin në moment, sepse ndoshta as atij nuk do t'i kujtohej më vonë." Mesiu premtuar Islam gjithashtu tha: "Derisa vazhdoi ky kontakt, un flisja. Kur u shkuput ai, edhe un heshta." Mande, Mesiu premtuar Islam i kërkoi posaçërisht një shkruesi për ta shkruar këtë fjalim dhe vete përktheu në dy gjuhë, në urdu e në persisht. Pastaj bëri edhe thirrje që njerëzit ta mësonin përmendsh, ashtu siç mësohet Kurani famlar. Kështu që Hazrat Mufti Muhammad Sadiq sahibi dhe Maulvi Muhammad Ali sahibi jo vetëm që e kishin mësuar përmendsh, por edhe e kishin lexuar para Mesiut premtuar Islam në xhamin Mubarak. Pas tyre, Imvalla Hafiz Abdul Hai e pyeti Maulvi sahibin rreth kësaj hutbeje. Ai u përgjigj: "Ne e dim që kjo ishte për te fuqive të Mesiut premtuar Islam." Me këtë përgjigje, ai donte t'i thoshte se ajo ishte fjalë e Zotit e jo e Hazurit. Hazrat Mia Amiruddin sahibi Rafen, pas përfundimit të hutbes së shpallur, Mesiu premtuar Islam teksa po dilte, tha: "Kur unë thosha një fjali, nuk dija se cila do të ishte fjalia vijuese. Ajo më paraqite e gatshme dhe unë thjesht e lexoja." Hazuri i shqiptonte fjalët ngadalshëm dhe me pauza. Hazrat Maulvi Abdullah Batalvi sahibi shkruan: Sayyid Abdul Hai sahibi që ishte arab dhe që kishte ardhur nga Arabia dhe qëndronte në Kadian për të hulumtuar rreth xhamatit, përfundimisht bëri bejtin, pra beslidhjen e Hazrat Mesiut premtuar Islam. Ai kështu më ka treguar ngjarjen e bejtit të tij. Ai tha: "Unë vetëm duke studiuar librat që janë të një niveli të lartë shpirtëror e shkencor, isha i bindur në zemër se askush nuk mund të shkruante ide të tilla pa pasur ndihmën hyjnore. Por ajo që nuk më besohe ishte që këta libra ti kishte shkruar vetë Mesiu premtuar Islam." Ndonse dietarët e xhamatit si Maulvi Nuruddin sahibi e të tjerë dëshmonin para meje dhe përpiqeshin për të më bindur për këtë fakt, por nuk arritën të më largonin dyshimin. Unë fillova të zbuloja nëpërmjet rrugëve të ndryshme se a ishin këto me të vërtet veprat e Mesiut premtuar Islam apo atë e ndihmonte ndokush tjetër në këtë punë. Në këtë përpjekje, unë i shkruaja Hazurit letra në gjuhën arabe dhe përgjigjet e tyre i merrja po në gjuhën arabe. I lexoja me shumë vëmendje dhe i krahasoja me librat e Mesiut premtuar Islam, por më rezultonte që kishte disa ndryshime në to. I pyesja dietarët e xhamatit, të cilët më thoshin se në letërkëmbimet Mesiu premtuar Islam nuk mund të kishte atë ndihmë të veçantë prej Zotit të Madhërisëm që kishte në librat e tij, sepse këta të fundit ai i shkruante me vullnetin dhe urdhrin e veçantë të Zotit të Madhërisëm. Për këtë arsye, këto dy kategori shkrimesh gjithsesi do të kishin ndryshime, përndryshe nuk do të kuptohe se ku qëndronte aftësia e tij personale
dhe kush face ndihma e veçantë hyjnore. Sidoqoftë, unë mbeta në Kadian në pritje të ndonjë mrekulli të tillë, që ta dëshmoja me sytë e mi ndihmën e veçantë të Zotit me të. Ndërkohë, erdhi koha e zbritjes së hutbes së shpallur dhe unë dëshmova me sytë e mi dhe dëgjova me veshët e mi se si ai njeri, pa pasur ndihmën e ndonjë njeriu tjetër, në dritën e diellit dhe para gjithë njerëzve, na tregonte veprën e shpallur e të mrekullueshme, e cila ishte tejet elokuente dhe e një niveli jashtëzakonisht të lartë gjuhësor. Pas dëshmimit të kësaj hutbeje, unë me plot sinqeritetin e zemrës bëra betin e Mesihut premtuar alayhis salam. Një ahmedian i quajtur Haji Abdul Karim Sahibi afërsisht para vitit 1940 udhtoi për në Egjipt për shërbimin ushtarak. Ai bëri përpjekje për të përhapur atje xhamatin dhe një shok i tij i quajtur Ali Hasan Sahib u bë ahmedian. Haji Sahibi e merrte shokun e tij dhe shkonte për të takuar arab të ndryshëm të Egjiptit, njëri prej të cilit ishte në punës në zyrën postare. Ata biseduan me të për shumë ditë rreth xhamatit. Në punë si arab u bind në të gjitha çështjet, përveç çështjes së profetizmit në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Më në fund i dhanë një kopje të hutbes së shpallur dhe nuk e takuan për shumë ditë. Një ditë ai u dërgoi letër në të cilën e ftonte Haji Sahibin për drek në shtëpinë e tij. Duke ju përgjigjur ftesës, Haji Sahibi shkoi për ta takuar. Në punë si arab i tha t'i shkruante letër kalifit për betin e tij. Haji Sahibi e pyeti se si ishte zgjidhur çështja e profetizmit. Ai ju përgjigj: kisha ftuar për darkë një dietar të madh që është profesor në Universitetin Al Azhar dhe i tregova që disa indian më kanë predikuar në këtë mënyrë dhe më thanë se Hazrat Isa alayhis salam ka ndruar jetë dhe se Isai që do të vinte duhet të ishte një njeri nga umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili do të vinte si Mesih dhe Mehdi, dhe madje ai nuk ishte tjetër kush veçse Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Qadiani. I thash dietarit që unë i pranoj të gjitha argumentet e tyre, përveç kësaj që ata thonë se Mirza Sahibi është edhe profet brenda umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk mund ta besoja dot këtë. Edhe i kërkova pra dietarit: jeni dietari i fesë, më tregoni se cila është e vërteta. A kam të drejtë në bindjet e mia apo jo? Profesori i Universitetit të El Azharit mu përgjigj: kam lexuar literaturën e Mirza Sahibit, kam takuar edhe disa ahmedian dhe kam diskutuar me ta. Profetizmi, të cilën Mirza Sahibi deklaron, nëse do të vinë edhe 1000 profet të tillë, nuk thyhet as pak vula e profetizmit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për këtë i thash dietarit: i nderuar dietar, atëherë unë po antarsohem në xhamatin musliman Ahmedia dhe ju do të keni përgjegjësi ditën e gjykimit. Profesori i El Azharit tha: kjo përgjigja ime është vetëm në këtë takim. Nëse do të më bësh të njëjtën pyetje në publik, do të përgjigjem se as profet umeti, pra as profet brenda umetit si shërbëtori i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk mund të vi. Po, nëse dëshiron të hysh në xhamatin musliman Ahmedia, hyr me gjithë qejf, do të mbajë përgjegjësi të plot për këtë. Për sa më përket mua, unë kam disa pengesa. Pengesa kryesore, pra thot ky profesori, pengesa kryesore është që po që u bëra ahmedian, më heqin nga puna. Pra atë e kishte pushtuar bota materiale. Pas takimit me dietarin në fjalë, rfen pra në punë si arab, pas takimit me dietarin në fjalë kisha marrë vendim të prerë se do të antarsohesha në xhamatin Ahmedia. Menjëherë nisa të lexoja hutben e shpallur dhe nuk fjeta pa e mbaruar. Natën pash në ëndër që Hazrat Ahmedi, pra Mesiu premtuar selam, me një xhamat të madh po shkonte diku. E pyeta: Hazur, kush janë këta me ju dhe ku po i çoni? Mesiu premtuar selam u përgjigj: këta janë euliat e Allahut, pra njerëzit e shenjtë që erdhen para meje në umetin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe unë po i çoje për të mundsuar një vizitë edhe një herë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe pastaj tha: unë jam vula e euliave dhe pas meje nuk ka veli tjetër përveç atij që është në xhamatin tim, dhe po ashtu pas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ka asnjë profet tjetër përveç atij që është në umetin e tij. Kur më doli gjumi, çështja e fundit të profetizmit
ishte e zgjidhur për mua dhe unë u gëzova pa mas. Haji Abdul Karim sahibi thot, formularin e bejtit të arabit në fjalë bashkë me ngjarjen e tij ja dërgova qendrës, pra në Kadian. Ka qenë edhe një dietar tjetër shumë i madh, Sheikh Abdul Qadir al-Maghribi, Hazrat Sayyid Waliullah Shah sahibi dhe dietari Abdul Qadir, për shkak të shijeve të tyre të ngjashme në dije, letërsi e në besim, ishin shok të ngushtë. Waliullah Shah sahibi për herë të parë e kishte takuar në vitin 1916. Një herë Abdul Qadiri i kërkoi, "Eja të bëjmë një foto bashkë dhe të bëjmë be për miqësinë duke vënë dorën në Kur'an." Pikërisht për shkak të kësaj miqësie, kur Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut premtuar kishte udhëtuar në Damask, Abdul Qadir sahibi kishte ardhur për ta takuar atë dhe i kishte bërë shumë pyetje. Por nga që ishte dietar dhe këmbëngulës, i u përgjigj Hazrat Kalifi të dytë duke thënë, "Ne jemi arab dhe flasim arabisht, andaj e kuptojmë shumë mirë Kur'anin famlar. Kush mund ta kuptojë atë më mirë se ne?" Biseda vazhdoi, ndër të tjera Hazrat Kalifi i dytë i tha, "Ashtu si ne edhe ju mbështeteni në fjalor për ta zbërthyer Kur'anin. Zoti na ka mësuar Kur'anin dhe edhe pse ne komunikojmë në gjuhën urdu, nuk flasim shpesh në arabisht. Prap arabishtja jon është më elokuente se sa arabishtja juaj." E tjera. Më pas, Hazrat Kalifi i dytë mbajti një fjalim elokuent në gjuhën arabe, duke dëgjuar të cilin njëri prej arabëve që ishte edhe Said tha, "Me të vërtet arabishtja e tyre më e lartë se sa e jona." Atëherë edhe Abdul Qadir sahibi u zbut dhe filloi të komunikonte me respekt. Sidoqoftë, gjatë bisedës Hoxha Abdul Qadiri tha se librat e Mesihut premtuar Islam kanë gabime gjuhësore. Hazrat Kalifi i dytë menjëherë ju përgjigj, "Nëse keni fuqi, tregoni gabimet që tani, ose shkruani përgjigjet atyre librave dhe botojeni. Por dijeni, pra Zoti shtoi, por dijeni se kur nuk mund ta bëni një gjë të tillë. Nëse do të ngrini penën, Zoti do t'ju marrë aftësitë tuaja intelektuale. Provojeni po deshet", tha Kalifi i dytë. Pas kësaj, Abdul Qadiri filloi të përgjëronte kalifit të parë, pra kalifit të dytë, duke thënë të mos i përhapte këto pohime në Arabi, Egjipt e në Siri, sepse do të thellohe përçarja. Ai tha, përçarja për ne po bëhet shumë e dëmshme. Pra ky Abdul Qadiri tha, përçarja për ne po bëhet shumë e dëmshme. Vahabistet që parë në kanë ngritur shqetësim të madh. Më mirë shkoni në Evropë, Amerikë, Afrikë e në vende të tjera dhe përhapni mesazhin tuaj te mohuesit dhe te krishterët. Dërgoni misionar në ato vende, por ju lutem, këtu kurse si mos i përhapni besimet tuaja." Ai edhe i puthi dorën e kalifit të dytë dhe vazhdimisht i lute duke thënë, "Për hir të Zotit, ana arjukum ya sayyidi, mos i përhapni mësimet e Mesihut të premtuar al-Islam në këto zona, e as mos dërgoni misionar tuajt e tjera. Më pas tha, "Ne e dim që ai ishte një njeri i mirë, kishte shumë sedër ndaj Islamit, por nuk mund ta pranojmë profetizmin e tij. Mblidhi njerëzit vetëm në shahadetin la ilaha illallah." Hazrat Kalifi i dytë të Mesihut premtuar Islam, sidoqoftë, u dha përgjigje kërkesave të tij dhe me një ton plot autoritar i tha, "Po të ishte kjo puna jon, ne do ta linim këtë, por ky është urdhri i Zotit dhe këtu ne dhe Hazrat Ahmedi nuk mund të bëjmë ndonjë ndërhyrje. Kjo është porosia e Zotit, të cilën ne patjetër do ta përhapim." Po vijon ngjarja e dietarit Abdul Qadir. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar al-Islam u kthye dhe më pas dërgoi Hazrat Jalaluddin Shams sahibin në Siri. Hazrat Sayyid Waliullah Shah sahibi tregon një ngjarje që ndodhi gjatë qëndrimit të tij në Siri. Ai thot,
शेख अब्दुल कादिर अल मगरिबी मरहूम तशरीफ लाए। Një ditë unë dhe Hazreti bisedonim me Ahmediatit, ndërkohë erdhi Abdul Kadir El Maghribi, u ul pranë nesh dhe filloi të na dëgjonte. Gjatë bisedës ai përmendi me nënçmim takimin e tij që kishte bërë me Hazrat Kalifin e dytë. Ai gjithashtu përmendi se çfarë këshille i kishte dhënë kalifit, pra që të mos e përhapte xhamatin në vendet arabe. Më pas me shaka tha se edhe shpalljet e Mesiut premtuar në gjuhën arabe kanë gabime gjuhësore. Atëherë unë menjëherë ja dhash librin hutbe e shpallur dhe i kërkova të na e lexonte me zë të lartë. Ai e nisi leximin dhe rreth 2-3 fjalëve tha se ato as nuk ishin arabisht. Sa kaq Shem sahibi nxori fjalorin Tajul Urus nga rafti dhe i nxori fjalët për të cilat Abdul Kadir sahibi kishte thënë se nuk ishin arabisht. Të pranishmit u befasuan. Unë e shfrytëzova rastin dhe ju drejtova Abdul Kadirit duke thënë: ju shquheni si dietar i madh dhe si një njeri letrar, por nuk dikeni arabisht as aq sa di nxënësi im. Shem sahibi në fakt ato ditë mësonte gjuhën angleze me mua, prandaj e quajta nxënës. Për këtë Abdul Kadiri u nxeh shumë dhe iku nga mbledhja duke thënë se do të përgjigjem kur të vi koha. Pash që njerëzit e pranishëm ishin mjaft të ndikuar, u tregova se unë dhe Abdul Kadiri kemi qëndruar bashk. Edhe unë jepja mësim atje ku ai punonte si mësues. Ai nuk duhet të thoshte fjalë të tilla rreth hutbes së shpallur, në vend që të pranonte. Pas kjo mbledhje përfundoi. Të nesërmën në mëngjes, Shem sahibi më kujtoi Kalifi i dytë më kishte porositur që të mos prishja marrëdhëniet me Abdul Kadirin. Sipas Shem sahibit, unë tashmë e kisha hidhruar shumë. I thash, mos u shqetësoni, do ta qetësojmë. Të nesërmen në mëngjes, ne të dy shkuam për ta takuar Abdul Kadirin te shtëpia e tij dhe i trokitëm në derë. Abdul Kadir sahibi sapo doli jashtë, menjëherë më përqafoi dhe më puthi duke thënë: ju kërkoj falje dhe unë vetë desha të vija tek ju. Pastaj në tha: bujrëm, e jani të pim çaj dhe do të tregoj se si e kam kaluar këtë natë. Kur u futëm brenda, ai na tregoi librin tim El Haqaiq Anil Ahmadiyya. Në fakt libri në fjalë përbohe nga argumentet që kishte dhënë vetë Mesiu premtues selam. Dhe tha: unë kisha këtë libër dhe kisha marrë vendimin fuqimisht se do ta shkruaja kundër përgjigjen e këtij libri. Nxora të gjithë librat e haditheve e të komentimit të Kuranit që kisha. I vendosa në tavolinë dhe pas faljes së yatsis fillova të shkruaja kundër përgjigjen. Së pari lexoja një pjesë të librit e më pas hapja librat që kisha për të gjetur përgjigjen. Shkruaja një përgjigje e cila më duke e papërshtatshme, e grisja. Kështu shkrova shumë herë përgjigjen dhe e grisa po aq herë. Në këtë mënyrë kaloi nata. Ime shoqe më bëri vërejtje që të flija, por unë nuk u ndala derisa dëgjova edhe azanin e sabahut. Megjithatë, nuk munda të shkruaja asgjë. Çdo gjë që shkruaja më duke e pasakt. Tani ju premtoj që nuk do të dëgjoni asnjë fjalë prej meje kundër xhamatit. Bindjet tuaja janë tërësisht në përputhje me Islamin. Ju lirisht përhapni mesazhin tuaj dhe nëse dikush do të më pyes rreth jush, unë do të flas në mbështetjen tuaj, por nuk do të hyj në xhamatin tuaj. Pas asaj dite, ai deri në fund të jetës së tij e lëvdonte xhamatin Ahmadiyya. Tani do t'ju lexoj disa citate nga hutbja e shpallur, të cilat, siç u thash më herët, hedhin dritë mbi rëndësinë e saj. Padyshim, për t'ia kuptuar thelbin, ju duhet ta lexoni të gjithën. Mesiu premtues selam në arabisht shqiptoi këto fjalë: Ayuhan nasu, inni ana al-Masihu al-Muhammadi, wa inni ana Ahmadu al-Mahdi, wa inna rabbi ma'iya ila yawmi lahdi min yawmi mahdi, wa inni u'titu dhiraman akalan wa ma'an zulalan, wa ana kawkabun yamani wa wabilun ruhani. إذائي سنان مدرب ودعائي دواء مجرب أري قوما جلالا وقوما آخرين جمالا.
وبيدوا بها عادات الظلم والذنوب وبيدي حربة أبيد بها عادات الظلم والذنوب وفي الأخرى شربة أعيد بها حياة القلوب. Do me thënë, o njerëz, unë jam Mesihu që erdha në serin e Muhamedit dhe jam Mehdi, Ahmedi dhe Zoti im me të vërtet është me mua nga djepi deri në varrin tim. Mua më është dhënë zjarr glabërues dhe ujë jetëdhënës. Jam yll i anës së djathtë dhe jam shi shpirtëror. Sulmi im është si hanxar i mpret, ndërsa lutja ime është një ilaç i provuar. Unë njërit popull i tregoj madhështinë dhe popullit tjetër i tregoj bukurinë. Unë kam një armë në dorë me të cilën shpartalloj padrejtësinë dhe mëkatet, ndërsa në dorën tjetër kam një shërbet me të cilin i ringjall zemrat. Më pas ai thot: Ayuhan nas qumu lillahi zurafatin wa furada ثم اتقوا الله وفكروا كالذي ما بخل وما عاد أليس هذا الوقت وقت رحم الله على العباد ووقت دفع الشر وتدارك عطش الأكباد بالإعهاد أليس سيل الشر قد بلغ انتهاء وذيل الجهل طول أرجاءه وفسد الملك كله وشكر إبليس جهلاءه فاشكروا الله الذي تذكركم وتذكر دينكم وما أضاعه وعصم حرثكم وزرعكم ولعاعه وأنزل المطر وأكمل أبضاعه وبعث مسيحه لدفع الضير ومهديه لإفاضة الخير وأدخلكم في زمان إمامكم بعد زمان الغير. Do me thënë, o njerëz, për hir të Zotit, mendoni së bashku apo veç mas, si ai njeri që nuk tregohet as kopras e as armik. A nuk është kjo kohë kur Zoti tregonte mëshirë ndaj robërve të tij? A nuk është kjo kohë kur e keqja të luftohe e të largohe përmes shiut që të tuashuante etjen zemrave? A nuk ka arritur në kulm përmbytja e ligësisë? A nuk I ka shtrir ignoranca saqet e saj anë mban duke korruptuar tërë vendin, aq shumë saqë edhe shejtani duhet këtë falendëruar ignorantët? Prandaj falenderojeni atë Zot që ju kujtoi ju dhe besimin tuaj dhe ju shpëtoi besimin nga shkatërimi, ju shpëtoi të mbjellat nga fatkeqësitë, madje ju mbrojti duke dërguar shi të denjë. Është Zoti që ju dërgoi Mesihun e tij për t'ju larguar dëmin. Ju dërgoi Mehdiun e tij për t'ju mundsuar dobi e mirësi. Ju dha fatin të hyni në epokën e imamit tuaj pas epokës së tjetër kujt. Më pas ai thot: wa inni ala maqamil khatmi min al-walaya kama kana sayyid al-Mustafa ala maqamil khatmi min an-nubuwa وإنه خاتم الأنبياء وأنا خاتم الأولياء لا ولي بعدي إلا الذي هو مني وعلى عهدي وإني أرسلت من رب بكل قوة وبركة وعزة وإن قدمي هذه على منارة ختم عليها كل رفعة فاتقوا الله أيها الفتيان وعرفوني وأطيعوني ولا تموتوا بالعصيان وقد قرب الزمان وحان أن تسأل كل نفس وتدان. Unë jam fundi I euliave, pra njerëzve të shenjtë, ashtu siç profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte fundi I profetëve. Ai është Khatamul Anbiya, vula e profetëve, ndërsa unë jam Khatamul Awliya, do të thënë vula e auliave. Pas meje nuk do të ketë asnjë veli tjetër përveç atij që vjen nëpërmjet meje, beslidhja e të cilit përpuset me beslidhjen time. Unë jam dërguar prej Zotit tim me gjithë fuqinë e duhur dhe me gjithë bekim dhe nder. Hapi im është mbi një minare të tillë e cila përfshin çdo lartësi.
Prandaj friksojuni Zotit o burra dhe më njihni mirë dhe mos më mohoni. Mos vdisni me mohimin tuaj, sepse është shumë afër koha kur çdo njeri do të pyetet për çfarë ka bërë dhe do të shpërblehet. Këto pra ishin disa nga fjalët e asaj shenje madhore të cilën Mesihu i Islamit tregoi botës me urdhrin dhe me shpalljen e Allahut të Madhërisëm. Kjo shenjë, siç u thashë, ishte shfaqur me 11 prill të vitit 1900, e cila vazhdon të rrezatojë dritën e saj, sepse deri më sot asnjë studiues i arabishtës, sado i madh qoftë në lëmin e tij, qoftë arab apo jo arab, nuk arriti ta hidhte poshtë. Si mund të ndodhte një gjë e tillë për aq kohë sa kjo vepër është e Zotit të Madhërisëm, që doli nga goja e Mesihut premtuar alayhis salam. Allahu i lartësuar i dhënë mend dhe guximin botës, sidomos muslimanëve arab, që ata ta kuptojnë mesazhin e të dërguarit të Zotit e të bëhen ndihmëtar të këtij shërbëtori të vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të bashkuar ummetin musliman edhe një herë. Allahu i Madhërisëm edhe neve na mundsof ta përmbushim përgjegjësitë tona. Pas hutbes pas fjalimit të xumas do të fal dy xhenaze, të udhëj dy xhenaze. Xhenaza e parë është e ndjerës Hanifa Bibi Sahiba, bashortja e Chaudhry Bashir Ahmed Sahibit të Sheikhpuras të Pakistanit, e cila ndroi jetë më 3 prill 2014 në moshën 84 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo në vitin 53 kishte pranuar xhamatin duke parë një ëndër. Ajo e kishte parë kalifin e dytë të Mesihut premtuar Islam në ëndër, dhe kur e pa drejt për drejt, atëherë e njohu që pikërisht atë njeri e kishte parë. Ajo ishte një grua shumë e sinqertë, kishte lidhje shumë besnike me xhamatin. Ai la pas bashortin, 2 vajza dhe 5 djem. Njërin djalë e kishte dedikuar dhe ai është misionar në Tanzania, i cili për shkak të shërbimit atje si misionar nuk arriti të merrte pjesë në xhenazën e së ëmës. Allahu dhën gjithve kuraje dhe durim, edhe misionarit që po shërben xhamatit fes. Gjenazja e dytë është Sayyid Mahmud Shah Sahibit të Karachit, Pakistanit, i cili ndroi jetë më 29 mars të vitit 2014 në moshën 76 vjeçare. Ai ishte në shtëpinë e tij, mori abdes edhe hyri në dhomë për të falur, kur bashortja e pa që kishte kaluar shumë kohë mirë, por nuk kishte dalë nga dhoma, dhe shkoi për ta kontrolluar dhe e gjeti të vdekur. Në fakt e gjeti të vdekur, por ajo nuk e kuptonte. Thirri ambulancën, erdhën mjekët dhe e kontrolluan dhe deklaruan se ai kishte ndruar jetë. Ai ishte shumë i butë dhe kishte dashuri të veçantë me kalifatin. Edhe për një kohë të gjatë pati mundësi të shërbente xhamatit. Çdo vit priste me padurim Xheltë Salanën dhe vinte madje këtu. Për një kohë të gjatë shërbeu si sekretari i vasiatit në lagjen e tij, pra në qytetin Karachi. Fëmijët e tij shumica janë jashtë Pakistanit, në Australi, në Kanada. Dy vëllezër të tij jetojnë këtu në Angli. Njëri prej tyre është edhe kryetar i drejtorisë martesave në xhamat. Allahu dhën gjithve kuraje dhe durim dhe u ngrit nivelet në xhenet të ndjerit.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر